Kur mbaron agjërimi I besimtarve musliman? Mbaron agjërimi I besimtarve musliman me mbarimin e muajt Ramazan, që do të thotë nëse shihet hëna e muajt Shewal, që është muaj mbas Ramazanit, I 10-ti në kalendarin lunar, do të thotë se atë ditë në mëngjes falet Bajrami, që do të thotë atë natë ka hyrë muaj tjetër dhe ajo dita para Bajramit ka qenë dita e fundit e Ramazanit. Ky si muaj, si përcaktohet në përmjet institucionit zyrtar që përfaqëson zërin e muslimanve, në rastin tonë në Shqipëri, komuniteti musliman shqiptar e ka të përcaktuar që do të thotë data 9 prill do të jetë dita e fundit e agjërimit të Ramazanit, sepse 10 prilli do të jetë, insha Allah ta'ala, dita e fitër Bajramit. Ndërsa, si adhurim ditor, agjërimi mbyllet me ezanin e akshamit, kur perëndon dielli, ose e përkthyer më ndryshe me ezanin e akshamit. Pra në momentin që thirret ezani I akshamit, do të thotë se besimtarët e çelin, bëjnë dua, bëjnë lutje, e çelin dhe me kaq ka mbaruar dita e tyre e adhurimit.